Do të mbetemi në fakt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të shkojmë drejt për së drejti në një lidhje me doktorin Sulejman Celaj, është drejtori i pavionit të kardiologjisë në spitalin e St. Barnabas në Bronx të New Yorkut. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje Juli edhe gjitha teleshikuesve të emisionit tuaj. Dua të filloj pikës pari duke uruar Pashkë të gjitha shqiptarve kuda që janë dhe atyre që festojnë, të ndetë dhe mbarësim familjet e juaja. Faleminderit, është një urim që e përcjellim të gjithë, pavarësisht se jemi në kushte jo të zakonta. Shifrat që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në veçanti nga New Yorku janë vërtet të frikshme. Ju drejtoni një pavion në një nga spitalet ku kurohen të prekur nga koronavirusi. Pyetja e parë do të ishte mbi eksperiencën tuaj të drejt për drejt me këta pacient. Ajo çfarë ju keni mundur të shihni për të kuptuar më shumë dhe ne se çfarë është në vetvete ky virus dhe kjo sëmundje që vjen për shkak të këtij virusi. Po, Juli, shumë e vërtet se New Yorku është epiqendra e kësaj epidemie në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mund t'ju them se sot në bazë të lajmeve të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka mbi 2000 të vdekur në 24 orët e fundit, që është një numër shumë alarmant. Por fatbarësisht besoj dhe po shohim se si duket ka arritur kulmin e të infektuarve dhe po shohim më pak pacienta që vinë urgjencë, më pak pacienta që po shtrohen në spital. Tani për tani nuk shohim atë urgjencën akute që të shtojmë numrin e shtretërve apo pavioneve të ri. Ndërkohë, çfarë ndodh në New York, doktor? Vazhdojnë ato çadrat e ngritura ose spitalet portativ që u ngritën për të përballuar emergjencën? Çfarë po ndodh me sistemin? Po, si që keni parë në Manhattan ka ardhur anija ushtarake, spital e cila po mundohet të merë disa nga pacientet nga gjithë spitalet këtu në rajon. Po marrin pacientet që janë më pak të prekur, jo ata në gjendje kritike, sepse dhe ata janë limituar për mundësi çfarë mund të bëjnë aty. Edhe çadrat janë, ekzistojnë, spitalet të ndryshme, një Javits Center, që është një qendër shumë e madhe ku bëhen panajire të ndryshme, ajo është ndruar në një spital, edhe ata po mundohen të marrin pacientët nga spitalet dhe të na lehtësojnë punën që të shohin pacientët që janë më kritik. Në pavionin ku unë jam kam 24 pacient, fatbarësisht dje kam pasur mundësi të çoj në shtëpi 4 nga ata, një shkojnë në reanimacion se ju është përkeqësuar gjendja dhe brenda natës gjitha shtretit janë mbushur. Kemi pacientë nga moshat 25 vjeçare deri në moshën 89 vjeçare në gjendje të ndryshme që prek gjitha organet, virusi po prek gjitha organet e trupit. Cila është prekja më fatale nga ky virus? Flasim për organet e trupit. Ne themi zemra normalisht sepse ajo është më delikatja, por ka shumë ekspert fushës që flasin për sëmurët me diabet, për ata që vuajnë nga veshkat, të cilët gjithashtu kanë goditje fatale nga ky virus. Po, shumë e vërtet se pacientët me sëmundje kronike po vuajnë më shumë. Kryesisht janë ata me imunitet kompromituar, siç janë pacientët me HIV apo në kemoterapi. Pastaj vinë pacientët me sëmundje të mushkrive, mosha është shumë kritike, njerëzit që janë moshë të tyr shumë vështirë po përballojnë, por kemi një gjë që e shoh unë shumë prevalente në spital, është pacientët me obezitet. Obeziteti është shumë po shkakton shumë vdekje. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është në masë të gjerë, në mos gabohem apo jo? Po, mbi 40% të popullatës Shtetet e Bashkuara të Amerikës konsiderohet obez. Kështu që është një problem që edhe në të ardhmen njerëzit kanë parasysh se jo vetëm sëmundjet e zemrës, diabeti që shkaktohen nga obeziteti, por si po shohim edhe një virus mund të ketë efekt negativ te pacientët që janë obez. Kjo lidhet, fakti që goditen obezët ka i shumë profesor, lidhet me çështjen e enëve të gjakut, pra me yndyrnat në gjak, me kolesterolin, sepse në momentin e parë kur u tha u duk pak
Sepse në obeziteti nuk e konsiderojmë tamam sëmundja. Është fatkeqësi, sepse obeziteti qonë të shumë sëmundje tjera. Duhet ta konsiderojmë sëmundje dhe ta trajtojmë. Është t'ju them një wake-up call për gjithë ata që kanë biper se është koha që ta shohin si një gjë që mund t'i qonë deri te vdekja. Problemit e obeziteti, si që shoh unë, sidomos në reanimacion, pacientët cilët janë të intubuar nuk kanë mundësi të oksigenohen. Ka mundësi që edhe pjesa kronike, duke qenë obez kronik, njerëzit kanë edhe sleep apnea, që nuk I di gjitha termet shqip, por kanë edhe problemet dhe krijojnë hipertension pulmonar, dhe kjo është një zinxhir, një urë që çon deri te fataliteti. Flitet shumë edhe për duanpirësit si shtresa ose kategoria më e prekur, doktor. Bëhet fjalë për ata duanpirës të cilët kanë tashmë problematika me pulmonet, apo çdo lloj duanpirësi është I rrezikuar? Po, unë jam një avokat I kundër pirjes duhanit dhe nuk duhet t'i them askujt se nëse pin pak është mirë, por kryesisht problemet edhe pacientët më serioz që janë në spital janë ata me probleme kronike, siç kanë emfizemen apo bronkitin kronik. Jo ata që kanë filluar tani apo që akoma nuk kanë probleme kronike, por kryesisht e problemet kronike. Më thatë pak më parë që ka të shtruar nga mosha 25 dhe pastaj deri tek mosha 3 apo tek më të moshuarit. Ajo çfarë kemi dëgjuar dhe çfarë informacione vijnë nga bota, kryesisht se ne nuk kemi patur raste të rënda të fëmijëve apo të moshave fare të reja. Kemi patur vetëm një rast të vdekjes së një 43 vjeçari. Por për këtë pjesë, për të rinjt dhe për fëmijët, si është e mundur që ka goditje kaq të forta nga koronavirusi? Në botë flas. Di që ka dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është shumë me fakti se fëmijët nuk po I prek. Ka shumë pak fëmijë që janë prekur edhe kanë probleme me koronavirus, se do t'ishte shumë ma tragjike, kuptohet. Kemi të ri, fillimisht gjitha data, gjitha dëna që erdhen nga Kina, erdhen se njerëzit shtyrën mosh edhe ata me probleme kronike. Edhe nga Bergamo, cili është një qytet me popullat pak më të thyrën mosh, jo sikur populata shqiptare, edhe atje fillimisht morëm informata se njerëz të thyrën mosh. Por këtu në Amerikë, mëse gjysma e pacientëve të infektuar janë në moshën 50 vjeçare. Ju thash, ka marrë pacientë 26 vjeçare dje në pavion, që ka pulmoni, ka embolizëm pulmonar, shumë theksuar edhe është COVID pozitiv, dhe po mundohen të trajtojmë me antikoagulante. E qartë. Ndërkohë, doktor, ju jeni në kontakt të përditshëm aty, dhe unë zakonisht me mjekët që janë në vijën e parë përpiqem të bëj pyetje që të kuptojmë pak më shumë se çfarë po ndodh me këtë virus. Ka një ide që ky virus, përpara se të përhapej në këtë mënyrë pandemike, siç është aktualisht në botë, ka patur periudhën e tij të heshtur mes njerëzve. Le të themi dhe më pas u bë shpërthimi që u vure fillimisht në Wuhan të Kinës, e më pas pushtoi Europën, e së treti edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga gjithë të dhënat që kanë ardhur fillimisht nga Kina dhe eksperienca tashmë kryesisht e Italisë dhe Spanjës, po edhe vendeve tjera europiane, dhe ajo çfarë shihni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një virus që ka ndryshuar sjellje dhe a mundet vërtet të besojmë se ky virus është në disa variante, në disa versione? Nuk jam I sigur se ka shumë versionet virusit. Është mas e vërtet ajo që thatë ju më herët, se virusi fillimisht ka qenë në fazën latente, fazën asimptomatike. Aja ishte faza kritike që ne nuk e kuptuam edhe u përhap në gjithë botën. Sidomos këtu në Amerikë, unë mendoj se mbyllja e kufirit me Kinën erdhi pak vonë, sepse pacientë që ishin asimptomatik erdhen nuk thyen, iken nga Kina, edhe në atë kohë nuk e kishim qartë se gjitha njerëz ishin të infektuar dhe po përhapnin virusin.
Fakti që ky moment konsiderohet jetë kulmi i kësaj pandemie, të paktën në pjesën më të madhe. Kjo po thuhet në Shqipëri, kjo në Itali, Spanjë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, sikurse e përmendët edhe pak më parë që është ulur numri i urgjencave spitalore, i pacientëve. Kina thuaj se ka drejt mbylljes këtë situatë. Në fakt, duhet të shpresojmë se do të shuhet brenda një harku kohor të konsiderueshëm, apo duhet vazhdojmë të jemi alert se vjeshta apo dimri i ardhshëm mund të na rikthejë sërish. Sa është kuptuar nga sjellja e këtij virusi për këtë çështje? Por e vërteta është se ne dim shumë pak për virusin. Nuk e dim se si do të sillet në kohë me klimë të ftohtë, nuk e dim se si do të sillet në shtator, nuk e dim si do të sillet në verë. Ne duhet të marrim parasysh edhe në vendet e ngrohta siç është Florida ka shumë raste me virus, edhe që klima nuk është një ndër faktor që cakton dhe përcakton mënyrën si do të paraqitet virusi në dimër. Fakti që New York është pik, po shohim pik edhe në pranimet spitale dhe vizitat në urgjenca më të vogla, nuk do të thotë që është pika në gjithë Amerikën. Unë jam në kontakt vazhdueshëm me vllaun tim Arbeni, i cili është mjek stomatolog në Kaliforni, edhe për fatin e Kalifornisë është një shtet i madh dhe nuk është shumë i dendur si New Yorku, atje shohin më pak raste tani për tani. Por edhe politika, guvernori i Kalifornisë, ai e bëri këtë izolimin social pak më herët, me njërë pasi që pa çfarë po ndodh në New York dhe njerëzit u izoluan dhe përhapja është më e vogël. Por ky është mendimi im se nuk dim shumë se si do të manifestohet në dimër. A është ky një virus, doktor, që infekton në mënyrë dhe në cilësi të themi të ndryshme, raca të ndryshme, njerëz të cilët kanë mënyrë të ndryshme të ushqyerit, mënyrë të ndryshme të sjellurit, pra mënyra e jetesës së çdo njeriu, a vepron ndryshe apo është i përgjithshëm në sjelljen e tij? Është në të njëjtën linjë? Shohim këtu sidomos në Bronx edhe New York, ku popullata është shumë e larmishme në gjitha racat, se njerëzit afrikano-amerikan të zit kanë më shumë vdekshmërinë më të lartë. Por duhet kemi parasysh se këta njerëz janë më të varfër. Bronxi është një prej pjesëve më të varfra të Amerikës. Këtu jetojnë njerëz të varfër edhe ajo dikton edhe cakton edhe nivelin e shëndetësisë. Nivelin se si këta njerëz mund të kenë preventiven, kështu që obeziteti është shumë prevalent te njerëzit e zi, të afrikano-amerikan, edhe ata po vdesin më shumë se të tjerë, por nuk besoj që është vetëm pjesa tek raca, është çështja është tek situata socioekonomike edhe shëndetësia e individit. Që do të thotë gjithë kura që kanë patur për vetveten gjatë gjithë jetës së tyre, apo jo, kujdesi shëndetësor, vaksinimi dhe gjitha këto. Sa i takon vaksinimit, doktor, vaksinimit të hershëm që popujt, që racat e ndryshme kanë aplikuar në jetën e tyre. Në Shqipëri, për shembull, ka patur bazat mira të vaksinimit për shumë e shumë vite me radhë dhe vazhdojnë të jenë. Sa mund të ndikojë kjo? Sa mbrojtje mund të na japi? Është, po qarkullon në gjitha mediat edhe këto mjekësore, duan të shohim se vaksinimi kundër TBC-s është me vaksinën BCG, është mbrojtës, është herët të themi, është kjo diçka që po mbron njerëzit, por diçka që duhet të shohim. Smundja, infektimi me COVID del më shumë si një infektim sistemik, që po atakon gjitha sistemet, gjitha organet, duke marrë përfshirë këtu edhe veshket, edhe mushkrit, sistemin e qarkullimit gjakut, enjtë të gjakut, mëlqin, kështu që vaksinimi është i mirë, kujdesi mjekësor është i mirë, mospira e duhanit është i mirë, aktiviteti fizik është i mirë, por nuk besoj që kjo vakcina me BCG do të jetë një faktor
që do të ndryshon mënyrën si bota e perëndimit do të vaksinohet apo do ta shoh këtë. Por kujdesi mjekësor është shumë e rëndësishme. Doktor, ky virus në fakt nga çfarë dihet deri tani është një lloj miksimi i shumë viruseve të tjerë që ka kaluar njerëzimi apo është krejtësisht i ri në goditje dhe në sjellje? Duket që është i ri, është i përket familjes së viruseve me korona, por duket që është një mutacion. Virus gjithmonë ndryshojnë, bakteriet ndryshojnë. Kjo është arsye pse për shembull te bakteriet edhe zhvillojnë edhe imunitet ndaj antibiotikëve, kështu që ky është një virus i ri që nuk e kemi parë më herët. Kemi pasur SARS, kemi pasur epidemi tjera, por ato kanë qenë me një fatalitet shumë më të madh, por nuk janë sjellur sikur ky. Kështu që besoj që kemi shumë për të mësuar nga ky virus, se si të ruhemi, si të diagnostifikojmë dhe si të trajtojmë, sepse tani për tani po trajtojmë në mënyra shumë të gjëra me antibiotik të spektrit shumë gjërë, duke munduar që të parandalojmë edhe suprainfektimet. Ka disa terapi që po përdoren aktualisht për pacientët, apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës funksionon një terapi e mirë përcaktuar e vetme? Kryesisht nëse nuk kanë infektime tjera, po vazhdojmë me ato me azitromycin dhe hydroxychloroquine. Por nëse kanë infektime tjera, atëherë i japim edhe medikamente tjera, duke pas parasysh gjithmonë këto kulturat e gjakut, cilat i bëjmë në mënyrë të rregullt, kulturat e përshtymes, tamponin e hundes, kuptohet edhe mbas të atyre përcaktojmë nëse pacienti ka nevojë për antibiotikun e tretë apo të katërt, po kryesisht me 2. Doktor, kemi përcjell një lajm, ka qenë një lajm në 2 ditët e fundit që në New York po hapen varre masive për ata, për viktimat, për ata që ndrojnë jetë. Çfarë po ndodh? Është shumë makabre në fakt, po për të përcjell situatën të plot. Është e tmerrshme kur shifen ato imazhe, ato video të varrezave masive. Kjo nuk është asgjë e re për New Yorkun. Ajo udhëhes aty Hard Island ekziston me vite, dekada, që aty varrosen njerëzit që nuk kanë, askush nuk i kërkon, nuk kanë familjar, sidomos njerëzit që janë të rrugës. Aty ekzistojnë mbi 1 milion varreza njerëzve me dekada që janë varrosur. Nuk është diçka e re. Ata janë vetëm ata njerëz që nuk kanë familje dhe nuk i kërkon askush. Ata secili ka një numër, edhe nëse dikur në një kohë caktuar, dikush nga familja kërkon trupin, ata mund gjejnë aty. Por kjo nuk është diçka e re, është diçka e tmerrshme për t'u parë, por nuk është nga fakti se po vdesin njerëzit me qindra mira dhe duhet një varrezë masive që ti kërkojmë. Pra vlen vetëm për ata që janë të vetëm, le të themi, janë njëri pa njëri. Se për ne shqiptarët që jemi me familje të mëdha dhe që jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin, kjo duket një makabritet i jashtëzakonshëm. Ne nuk e konceptojmë dot. Ne vazhdojmë ato traditat familjare, të kushërimeve, të miqve dhe të gjithë. Shumë larg bot kuptimit tonë dhe mënyrës tonë të jetuarit. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet, unë dua të ndaj me ju momentin, qasin e parë para 20 vitesh kur isha në specializim dhe pacienti parë kur i thash që je mirë mund të shkosh në shtëpi, tha unë s'kam shtëpi, thash po te familja, s'kam familje, te miq dasha mirë, s'kam askënd, unë jetoj në rrugë dhe për mua ishte një gjë pa kuptim si shqiptar, por kjo është e vërteta. Në shtetet e New York, Manhattan ka çdo ditë që flejnë në rrugë mbi 50.000 pas 3. E qartë, është një numër shumë i madh. Doktor, një tjetër pyetje sepse vazhdon të shkaktoj pak habi se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që normalisht janë vendi më i zhvilluar dhe më i fuqishëm i botës, përballen me këtë situatë të kësaj pandemie. Çfarë ndodh me sistemin shëndetësor aty, me sistemin spitalor, me gjendjen shëndetësore të njerëzve? Më përmendët Bronxin si një nga zonat më të varfra të New Yorkut, por situata nuk është vetëm në Bronx e tillë, apo jo? Shumë e vërtet, Amerika është një superfuqi botërore, por në këtë rast unë e quaj që ranga provimi, nuk e kaloj këtë provë.
Kjo ishte një gjë shumë e madhe edhe nuk ishim të përgatitur ashtu siç duhej. Mendimi im personal është sepse kishim dhënat nga Kina dhe Italia se vetëm njerëzit shtyrën mosh do të smuren dhe do të vdesin, njerëzit që ishin më pak me probleme më të pakta mjekësore, nuk prishim që ata të smuren. Kështu që pandemia ndodhi si një gjë që erdhi nga mos informimi edhe na gjeti të papërgatitur. Por mobilizimi ishte shumë i madh dhe u mobilizua shteti, u mobilizuan spitalet, rajonet, qytetet, shtetet, edhe për një kohë shumë të shkurtër arritëm që të mobilizohem. Mobilizimi i kuadrave mjekësore ishte i shkëlqyer sepse njerëzit u kthyen nga pensionet, njerëzit u kthyen nga pushimet. Unë duhet isha javën e kaluar në Tiranë për pushime për një javë, por për këtë rast edhe anulova udhëtimin edhe atje dhe udhëtimin tjetër që kisha. Do t'ju mirëpresim në ditë më të mira, profesor, me shumë kënaqësi. Faleminderit. Ndërkohë, po mbaroni. Kështu që mobilizimi ishte i mirë dhe tani çdo gjë po funksionon në mënyrë të rregullt. Kemi pajisje mbrojtëse, kemi ventilator, nuk është ndonjë problem. Ndërkohë, duke përmendur dhe një herë frazën që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë superfuqia botërore, edhe ne dimë që ka qendra të kërkimit shkencor të jashtëzakonshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk po pyes thjesht përse nuk po bëhet akoma vaksina, sepse dimë që ajo do kohën e saj, por si është e mundur që ende nuk përgjendet medikamenti, bari i sakt, medikamenti i sakt për ta goditur këtë virus. Në vitin 2020, kur teknologjia ka kaluar çdo lloj parashikimi në vite me një shpejtësi të jashtëzakonshme, si është e mundur që nuk po arrihet ende? Juli, duhet kemi parasysh se kemi të bëjmë me virus, jo me bakterie. Tani për tani ekzistojnë vetëm disa medikamente që kurojnë virusat, siç është ai për hepatitin C, për HIV, por shembull të marr hepatitin B nuk kemi kur. Kështu që kur vjen pyetja çështja tek viruset është shumë e ndërlikuar, nuk është aq e thjeshtë. Vaksinet mbas gjitha standardeve, unë besoj dhe presim që ta kemi deri në fund të vitit të ardhshëm, jo tani. Vetëm nëse diçka bëhet më shpejt edhe kemi nga faza 2, faza 3 të studimeve gjejmë që është shumë e sigurt dhe nuk ka probleme serioze vaksinimi, atëherë ndoshta do të përshpejtohet, por zakonisht merr kohë. Nuk është gjitha qendrat hulumtuese të Amerikës janë duke punuar, nuk është askush duke pushuar dhe pritur që do ta zbulon dikush tjetër. Gjithë po punojnë së bashku. E qartë. Profesor Celaj, sa i takon përdorimit të plazmës njerëzve të shëruar nga koronavirusi, po aplikohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, di që është aplikuar në Kinë, deri diku edhe në Itali në disa raste? Po, fillimisht ka filluar spitali Mount Sinai dhe në Manhattan duke aplikuar këtë për pacientat që janë më kritik. Sërish nuk kemi studime cilat na tregojnë se 100% do të funksionon, por është pjesë e studimit. Transfuzioni i plazmës është pjesë e studimit, edhe spitalet tjera ku unë punoj, siç është Montefiore, dhe atje kanë filluar të bëjnë këtë pjesë të hulumtimeve dhe trajtojnë pacienteve si pjesë e hulumtimeve shkencore, jo si pjesë e terapisë të cilën e dimë që funksionon. Po kjo ka funksionuar me aq prova sa janë bërë? Mund të thuhet që është një lloj shpresa? Ka shpresa që do të funksionon. Problemi është që në Amerikë erdhi tani edhe nuk kemi shumë njerëz të cilët ishin pozitiv, pastaj u bën negativ që shkojnë të studiojnë. Unë kam shumë miq dhe pacienta, sidomos shqiptar, që më thrasin edhe më tregojnë që kanë pasur simptome. Tani po ndihem më mirë si t'ja bëj, por kriteri numër 1 është që duhet të qenë pozitiv në një moment dhe tani të rezultojnë negativ në mënyrë që të bëhen konsiderohen si donator edhe testohen nëse kanë imunoglobulinën G dhe imunoglobulinën M.
Doktor, protokolli përcaktuar, ose të paktën ai që po zbatohet në Shqipëri, por edhe në vendet të tjera, është që njerëzit pas simptoma ose me simptoma të lehta qëndrojnë të izoluar në shtëpi, kur gjendja e tyre rëndohet sa nuk marrin dot më frymë, merren dhe çohen në spital dhe aty fillon edhe trajtimi mjekësor. Në fakt, çdo sëmundje, në rast se kapet në fazat e para dhe trajtohet që në fazat e para, ka më shumë gjas të kurohet dhe të shpëtohen jetë njerëzish. Përse nuk veprohet me terapit, qoftë dhe me ato që po përdoren aktualisht, që nuk janë definitive, por që janë diçka, sepse po japin rezultat, përse nuk veprohet që në momentin e parë, kur një pacient konsiderohet pozitiv me koronavirus, apo ka simptomat e para, nuk do të ishte udhës që të fillonte trajtimi më herët? Nuk kemi dhëna se preventiva e simptomave do të qonë deri te kurimi apo të kalimi më i lehtë i kësaj epidemie. Kryesisht kemi shumë parasysh se 80% pacientëve e kalojnë shumë lehtë me simptoma shumë të lehta. 80%. Nga ata 20% që kanë nevojë të shkojnë në spital, edhe nga ata jo gjitha duhet që të trajtohen në spital apo të intubohen. Kështu që nuk ka nevojë për 5-10% pacientëve cilët janë shumë më të smurt t'u japi medikamente cilat kanë efekte anësore 80% tjerëve cilët do ta kalojnë shumë lehtë. Ideja është se infektimi është shumë i madh edhe njerëzit spitalet po mbipopullohen. Aty është i gjithë problemi te sistemi shëndetësor, jo sepse njerëzit në mënyrë alarmante po vdesin numër të madh me njëherë, jo si kur gripi që për shembull për një sezon 6 muajsh në Amerikë zakonisht vdesin me 60.000 deri në 65.000 jetë, por këtu po ndodhin një afat shkurt kohor, edhe kjo bën më të mërshme, jo fakti se po vdesin me qindra mijë njerëz. Profesor, intubimi është një term që ne mësuam për shkak të koronavirusit. Ne, qytetarët e thjesht flasim që nuk dim nga mjekësia, dhe është bërë një term shumë i frikshëm. Për më tepër që një pjesë e mjekëve thonë që kush përfundon në intubim, në pjesën më të madhe nuk ja dalin dot. Në fakt, cilat janë përqindjet, çfarë shihet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Një pjesë e njerëzve që kalojnë në intubim, ja dalin? Sërish pyetje vjen te smundjet preekzistuese edhe mosha e pacientit. Intubimi për një pacient zakonisht është pa koronavirus. Është një gjë kaluese, një gjë për cilën një fazë që njerëzit e kalojnë në mënyrën një infektim akut, një shok kardiogjenik, shok septik, por me koronavirus deri tani, në njerëz që janë më të thyrë në moshë, edhe ata që po intubohen, vdekshmëria shumë e lartë, diku rreth 45%. Kështu që është shumë serioze. Ata që po intubohen janë shumë serioze. Doktor, ju falenderoj, faleminderit për këtë lidhje të drejt për drejt, faleminderit edhe për këtë bisedë dhe besoj në ditët e ardhshme do të kemi sërish mundësin të komunikojmë gjithmonë varësi të situatës. Faleminderit edhe për jush, mirupafshim, shëndet dhe kujdes, urime pashkët. Gjithashtu edhe për juve. Faleminderit, isha me doktor Sulejman Celaj, është drejtori i pavionit të kardiologjisë në spitalin e St. Barnabas në Bronx të New Yorkut, shkoa që për sot të ndahemi së bashku. Mirupafshim.